Por bon ushqimet e tilla duhet përgatitesh në fakt edhe për gjërat papritura, edhe të kesh mundësinë të akomodohesh me pritshmëritë tua. Në fakt valixhet e mia nuk erdhën, ushqimi fillon dhe të nesër në orën 7 dhe ishte një ushqim disa ditor, siç e thash për 2 javë, një nga pasagjerët që ishte ngjitur me mua, të cilën unë e takova rastësisht në avion, mori përsipër dhe i besova. I dhe shkopin ti me të pasaportës, se me shumë të ngjarë këto valigjet e mje këshin betur në Johannesburg, ku më bëra transitin me avion, dhe që do të bashkojshë me to 4 ditë më mbrapa, ku a i që lojë që do të thonë të përpun dhe misoli, 400 km. Mendoj se duhet të dalësh pak nga zona komfortit, pra ti një uthim aventure, se pra të këshkuar, dhe kurziteti që ke, të shtym pa diskutim për të përqafuar ditën me gjitha papriturat e saj.